Nuk janë ato lekët që kurdisin këta kur marrin, se ose e marrin llokmën, ose s'e marrin hiç. Problemi është, në qoftë se jeni kthyer për të ndihmuar fshatin, mirë është, mirë është. Edhe i bëtë dy rrugë nga 250 metra, meqë veprat e artit janë. Po s'e diti, jua thotë ky i kulturës, meqë kishte 70, i dinte sa lekë ishte i kulturës, 70 milionë, jua thotë ky ça me the veprat e artit në ndërtim. Ose të marrë edhe Karakaçi që ka qenë i deleguar atje, meqë shtron rrugë, njëri t'i japë një lopatë, një lopatë lekë do, për të bërë këto dy kryqëzime, një lopatë lekë. Shpëton gjithë Jugu, nuk presim nga 40-45 minuta dhe ju ikni freskët, gjithë oligarkia ikën freskët, po shpëtojnë edhe ata hallexhinjtë atje se po vdesin përditë njerëzit nëpër kryqëzimin e pushimit të shoferit dhe të Savrës. Me dhjetëra fëmijë, me dhjetëra familjarë, vërtet kanë një nga dy, nga një, nga dy, nga një, po janë shumë, po të marrësh këto 20 vjet. Edhe ne dhe ju, se thotë një, mos ka 20 vjet ato që rrinë ato urat atje kështu, ato veprat e artit, janë bërë dhe shpronësimet, rruga është gati anësore, myzeqe jemi, nuk do gërmoni tunel, po bëni 250 metra rrugë. Tani unë do t'i them këtij të financës, të marrë prapë një laps, meqë është te zona e bujqësisë. Por si ka mundësi nuk i llogarisni, meqë e keni aty bashkinë e Lushnjës, t'i fusni një llogari. Sa lekë i marrin fermerëve, taksë toke, se keni nxjerrë dhe ligjin tani ju, i bllokoni llogaritë, e quani titull ekzekutiv faturën tatimore që të çojnë dhe tatimet e bashkisë. Rrek bllokohet për 40 mijë lekë, bllokon sa të ketë, 5, 6, gjithë lekët e vezëve, të qumështit, të vajit.